Arti, filmi, është pasuria ime. Dhe ligji ma mbron. Produksioni është pasuria ime. Muzika është pasuria ime. Ligji ma mbron. Teatri, arti i fjalës, videoarti është timulli është pasuria ime. Dhe ligji ma mbron. Ligji ma mbron. Ligji ma mbron. Ligji për të drejtën e autorit mbron krijuesin. Të gjithë bashkë të garantojmë të ardhmen për artin dhe kulturën. Njihu me të drejtën e autorit dhe mendo për artistin para se t'ia përdorosh veprën.